Përballë Ballkanit, ndeshje ku për hir të së vërtetës Feronikeli 74 befasoi gjithë. Margono rrezikon pak, por është i sigurt në veprim. Si shtuar për repartin defanziv. Skuadra Dukagjini që ka pasur probleme, mirëpo problemet i ka pasur më shumë në fazën e sulmit se në atë të mbrojtjes, mund të themi. Nuk ka shënuar shumë gola gjatë këtij edicioni. Vetëm 27 gola në 31 takime. Sulmi i dytë më i dobët në ligë, pas atij të Feronikeli. Shansi këtu Florent Avdyli. Provon të harkojë drejt zonës së mirë ide. Nuk realizohet ashtu siç e mend. Sirius Margono. Nuk arrin ta kthejë për Kiqinën. Do të ketë shumë kujdes mbrojtja e Dukagjinit, sepse dërgon topin te Kryeziu. Kryeziu me këtë goditje ka 0-1 rezultati në Sport 4 Fiorentina Empoli 2-1. Hajde, ova, ova, ova! Hajde, tash luj! E rasti tani për golin e tretë të Dukagjinit është Shansi për të sulmuar dhe për ta gjetur golin e tretë Dukagjini këtu Faton Neziri lëshon hapin. Neziri, bukur driblimi Neziri në.